Fillimisht dua të ndaj shqetësimin dhe brengën e njëjtë me gjithë ju këtu të pranishëm dhe bashkëqytetarët tonë në lidhje me katër vrasjet e regjistruara në tre ditët e fundit. Ftoj organet e rendit, hetuesisë dhe drejtësisë që të trajtojnë me seriozitetin më të lartë shkaqet, rrethanat dhe predispozitat e dorasve, në mënyrë që edhe të vihet drejtësi edhe të parandalohen raste të këtilla në të ardhmen. Vrasja është akti më i rëndë që mund t'ia bëjë njeriu njeriut, ajo asnjëherë nuk guxon të normalizohet. Vrasja është jo vetëm vrasje e njeriut, por edhe e shoqërisë në të cilën ai njeri bënte pjesë, pra shoqërisë sonë. Gjithë vendi është tronditur e është lënduar nga kjo seri e vrasjeve që duhet të ndalohet, të ndalet, të dënohet. Na duhet natyrisht analizë e kujdesshme profesionale, veprim i menjëhershëm institucional dhe reflektim shoqëror që adreson dhunën që kemi parë në këto ditët e fundit. Kjo është thirrje për të gjithë ne, për secilin prej nesh. Edhe për faktin që këto vrasje ndodhën pikërisht në javën kur shënojmë 26 vjetorin e fillimit të fushatës së bombardimeve të NATO-s në Kosovë për ta ndalë gjenocidin e Serbisë dhe përkujtojmë masakrat e njëpasnjëshme të aparatit shtetëror të Serbisë që synonte shfarosjen e popullit shqiptar. Bashkë me kolegë nga kjo mbledhje unë do të vazhdoj për Krushë të Madhe e Krushë të Vogël. Në emrin tim dhe të qeverisë shpreh ngushëllimet më të sinqerta familjeve të viktimave dhe u qëndrojmë pranë në këto ditë të vështira, teksa ritheksojmë kërkesën për angazhim maksimal të organeve të rendit dhe të drejtësisë. Të nderuar zëvendëskryeministra, ministra dhe zëvendësministra, të nderuar punonjës të kryeministrisë dhe të mediave, Të dashur qytetarë, mirë se po takohemi në këtë mbledhje të rregullt të qeverisë, që po e mbajmë në një datë të jashtëzakonshme. Sot, 4 vjet më parë, me 26 mars 2021, qeveria jonë që këtë javë ka mbushur 4 vjet, e mbajti mbledhjen e saj të punës asokohe. Prej atëherë jemi takuar të paktën dy herë në muaj në këtë sallë, në gjithsej 254 mbledhje, përfshirë edhe ato elektronike, kemi marrë 2257 vendime, secili dhe gjithmonë të mirë të mirëqenies së qytetarëve, të zhvillimit ekonomik, të reformave të nevojshme për progres dhe mbrojtje të interesit shtetëror e publik. Në mes të këtyre mbledhjeve janë 1464 ditë nga dita e parë e marrjes detyrës, punë e përditshme nga secila e secili prej jush, me rezultate konkrete për gjithë secilin qytetar që u vlerësua lart nga po ata në zgjedhjet e 9 shkurtit. Në ballafaqim me pandeminë, përballë krizave të energjisë dhe inflacionit të shkaktuar nga lufta në Ukrainë, përkundër pengesave dhe vonesave dëshpëruese me ankesa opozitare në gjykatë kushtetuese që bllokuan shumë gjëra, përfshirë edhe atë të çmimeve tavan për produktet bazike, e pavarësisht sulmeve paramilitare dhe terroriste dhe përpjekjeve të vazhdueshme të Serbisë për destabilizim, e përmbi zhurmën e madhe të debateve.